Prokuroria posaqë me vëndën sekuestro 5.500 metra katëror truol të artan nga qit, e të ishë ministrë e Solta Gjaqka, i cilin ban statusin e investitori strategik. Vendimi spak i aprovuar nga gjukata e posaqë me erdi pas padisë bërë nga Alfred Beleri, në përmjet avokatit të ti, që pretendon se Gaci ka përfituar këtë si përfaqe toke në fshatin dërmi të Imarës, në përmjet dokumenteve të falsifikuara nga Jorgo Goro, kryetarën e të tyri bashkise Imarës, Për këtë qështje, Goro dhe ishtë deputeti pësës Artangaci janë paracitur në prokurinë posaqme, por nuk kanë komentuar arsyën e vizitës. Ragimi par nga politika erdi prej Sari Berishës, i cilu pyet nëse mbështeste këta aksion të spak. Në përgjigjet të ti, kreori themelimit u shprese nuk mund të ketë një paralelizë mes për kësaj padie, me atë që ka vënë në jetim atë dhe dhëndrin e ti a marë bërmaltezi. Ti ka asonë artan gachën që ka marë investitor strategjik 100 mira metra katror tok publike dhurat nga ministra strategjike me, me, me BG Dal Maltezin që mori tok mori tokën e vet pas 50 vitesh të konfiskuar nga regjimi komunist a mund të ketë A mund të ketë krasim këtu? Fjarët e Berishës duke se nuk t'ingëlluan mirë në veshin e deputetës së pësës, Olta Gjaqka, e cila është pjesë e personave të paditur nga biljeri në spak. Një kusar me damg dhe shpifës me namë si Sali Berisha nuk mund të bëj askujt moral. Bashorti im nuk ka marrë as një metrë katror tok nga shteti për investimin e ti privat. Spaku të bëj punën e veti pa penguar nga askush, ndërsa Sali Berisha le të vazhdoj të le për të të reqyrë nga pantalonat e rëna deri në fund. Qështë e investimi strategjik të artan gacit dhe truallit të përdoru për ti, ka vënë në pikpytje dhe mandatin në Olda Gjachkës, pas i prej muaj shë gjukata kushtetuose prej që kuvendit vendit të dërgoj për shurtim legitimitetin e ti. Opozita për këtë pretendon se Gjachka ka përfituar pasuri publike, për mes bashortit dhe kërkon që asaj të iqet mandatit deputetit.